Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Mirush Kabashi poston foto me bashkëshorten. Shikoni si sa e bukur është. Disa portale për të dytën herë kanë bërë të vdekur aktorin e njohur Mirush Kabashi. Së fundmi lart e poshtë po qarkullojnë lajme se aktori i njohur është ndarë nga jeta, lajmi i cili është i pavërtetë. Vetë aktori ka uruar shqiptarët krah një fotoje me bashkëshorten e tij, ku duket më në formë se asnjëherë më parë. Shëndet të mbarësi dhe suksese, shkruan aktori. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.